Po rrezikojmë më shumë se nga koronavirusi. Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë jep njoftimin e rëndësishëm. Koronavirusi ka mbyllur brenda në shtëpi një numër të madh personash në vendin tonë dhe kjo ndikon jo pak në shëndetin mendor. Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë shprehet se maji është muaj i ndërgjegjësimit të shëndetit mendor, ndërsa shton se ngritja e kësaj çështje ka rëndësi akoma më të madhe në këto momente të Covidit. Ja dhe postimi i ambasadës. Maji është muaj i ndërgjegjësimit të shëndetit mendor dhe në kohën e COVID-19, ngritja e kësaj çështje ka rëndësi akoma më të madhe. Për këtë arsye, Këshilli Rinor i Ambasadës Amerikane gjatë serisë së tyre Youth Talk me Ela Tolkuçi, psikologe dhe profesoresh në Universitetin Mesdhetar Shqiptar, biseduam mbi shëndetin mendor gjatë pandemisë, sidomos tek të rinjtë. Ata diskutuan mbi mënyrat se si mund të jepet fund sigmës që lidhet me shëndetin mendor dhe mbi praktika më të mira që ne të gjithë duhet të ndjekim për të kaluar këtë situatë sa më lehtë.